Nga dita e mërkur, 1 prill, qeveria ka vendosur që të gjitha pensionet të rriten në masën 2.3%. Këshilli i ministrave ka miratuar indeksimin në masën 2.3% të gjitha kategorive të pensioneve në Republikën e Shqipërisë. Sipas këtij vendimi, rriten në këtë masë pensionet e pleqërisë, ato të banorëve të zonave rurale, pensionet e posaçme të tjerë. Po kështu, përfitojnë dhe ata që marrin pensione për invaliditet, që trajtojnë si veteranë të luftës antifashiste, ushtarakët, minatorët e të tjerë që marrin pensionet e posaçme. Rritja me 2.3% e përfitojnë të gjithë personat që marrin pension invaliditeti familjar të parakoshëm dhe ata që kanë punuar në punë të vështira dhe industri të rënda. Në këtë masë përfitojnë edhe pensionet që do të caktohen nga data 1 prill 2020 e në vazhdim me kusht që data fillimit të pensionit të jetë deri në datën 31 mars 2020 përfshirë dhe këtë datë. Në VKM përcaktohet që pensionet e plota të pleqërisë, pensionet e plota të invaliditetit dhe pensionet e plota familjare që kanë datë fillimi të së drejtës deri në 31/12/2014 pas datës 1/4/2020 nuk do të jenë më pak se 14.060 lek dhe jo më shumë se 28.139 lek në muaj. Dërsa pensionet e parakoshme nuk do të jenë më pak se 14.069 lek në muaj. Efektet financiare për zbatimin e këtij vendimi për llogaritë më shumë se 2.100.000.000 lek që do përballohen nga buxheti i shtetit në zonën e shpenzimeve për sigurinë shoqërore. Përfitojnë 543.500 individ që marrin pension qyteti, 121.200 pensionistë në fshat dhe 2.600 pensione sociale.